Je ne peux pas être au pays de la Nièce, là. Bok mira izin pod knaski. Ja, baba. Ta pod knaska. Kruha. Kefar štipsi. Mir ben ces namoş. Mir ben ces. Heret ku keçu? Ne. Ames ku fletan notan e çiçe. Koku çay moj kapin. Si se ha shpeps as të kum hetu kër i kem shpeps në shpajz. Së është mori shpeps kjo pa qfa shpepsi? Muri smir në fësht. Në glire që shi thejnë ti va shpepsi, a fond të egzoteka qa është, veç këta për të knaqke, me ta prom që të vetëm, i është ku të muzikë, me ta kalushin, pa shumë në bja oru banese, është me nejta. Mori ke pas pije në frigorifer të lifore? Taj, taj që i kum pare në frigorifer, Coca-Cola, bajat mu ka bo, a pije Coca-Cola, e dishe që diqka ekstra kem shiftin shpajs? Si kum shifë për kum lan, a i shpoj zi jemi është? Tha shajte prava i një shkone, ftafte mirë. E pina një, dhishyshu së më dzik lejke, e t'ja njëzi hajtë një, hajtë një, vëlloj zi saj ke lëmë aty dhe vis një dy co pa meten. Qush more dy co pa meten e krejti ke pia? Për jetu e di që jetu pia alkohol? Kosh, më shë më gjithë i këti unë alkohol kur një të shpi. Më shë falë pali dhe që pinë të alkohol unë shpi. Mori alkohol është? Në, kush me alkohol? Që kjo është alkohol? Shumë i me se për të knashke, kjo për të... Për që ta të ka dziglukje të ka halako? Bire dikur ka të tëtë nocë, jo shkut muzika tje, lëshoj dhe shtë i shko ma më të ferotit të knuhet, ja lëshoj i zoni në kotë kresë. E qëra shtë, unë e këce, shërjet i këce. U shtë i shë amë shërjet. Kënoqë që nuk këndi gjo ka kërsit dikosh ndirë, këshë e hangë adresi u këtë i Në këj shipi po është që atje tha i normal, tha... Këj kati për funja? Jo, mama po është një kras vinë që aty dhe këmë një këj shi uve. Po qasë më foli aj që ta shë poshu në i përshëndit a mirë më në qësë këj shi hitë së më foli. Po ku me i me të foli ta qove në rëtë somë, se shonë në shpit tem më përzike, në shpit djollë tem, dhe i ke vit i ri u konë në par dje, thash, vit i ri është dhe këti e me me 30-30 orë që kryhet, këjt është i rikë. Tha me lezon, tha shë ati qka ti djori mirë, ti këshyri punë të mija unë e tuat. Heq mo? Mori adhe me kojshina ke po, alla koma na ke i dhumuj me kojshina. Pa pëse me me i dhumuj, api përzi jo më në dikoj në shpe. Se muja ke qu zonë të jetë ranue? Se më shme janë qu zonë, për qa ko dhe gjitë televizuje me janë qu zonë. E në tret notës? Për qa ko një dhe vitiri, është tret notës, në 4, në 5, kur, 2, në zonë. Mori nuk e i shuhet zë, mori bëllë mos për mori se alkohol një tupi, mori? Ku? Ku t'loshin me t'gruja plok me t'po dikush, a me një dikush, e që shtë t'u shku ti që e dalë kifur me këshin? Në ma vojnë, e me t'i qysh... A po t'a silë, pë? Pa silë, e t'banesa, pa qërë zë gjallë që të prejsh t'a silë. Sot su pa i ke pije? Oj te, nuk di unë e soj kështi ti në shpajz veç edhe 2 metrë. Pi! Nuk i kom nëzirë, veç vëllë ohe po të knaqke. Kërejt pijet na i ke pi! Me do pa. Po nuk po du, mori se s'pijo në alkohol, po ta kalu shiet i kalon atë mi. Po më ne maj në dreq, jose. Pun shkoj! Pi muzike në pun. Po qa me bëm pun. E ty të shpija si zoi. Po vje shumë ku që zi. Unë e erda po mi po flej. Sjëm ku që zi, e për të kalët është, e për të kalët që, e për të kalë është, për të kalë. E të se dinë është në gjyre ko për të kalë, edhe që kësë është e për të kalët, që kësë është e ku që. Edhe në gjyre të pasë kanë përzi. A i ta kalushin punë të në shme se zoj me pëshu, pashar zoj të ima mytë e qatë djërë, për të kalë zaj. Hajtë me sajnë e majzi së buët. Majzi? E zezi e vetë. Do të me shku muzikë për vitin e ri, do të me darë më knasë. Shave bo, që anë që këmi bon atje e që i karo me shku në punë? Të s'ka morë përshem, ku që i ka thonë? U do shme morë përshem, e ka di që për natën e 2 vitit e i dollim që? Edhe bëllë po thonë pine, bëllë bere se kejt pijet na i ke pije. Gruja pjo, kejt pijet na i ka pije. Dy copa të ti këm lëmë.
Dicë, ma, e ala të këmi ti piket se për të knasë kam alloj, se ju për dini që am mirë njërë me dhe këka kull falë që të me festu vitin e rije festat hamumit. Kret pjet të kumpi, tri pjet të komolehi, hajtë për ori me vitin e rije.